Pas shumë vite shmunges, Lezhës po i rikthehet muzika rock. Këtë risi po e sjellin të rinj, ta pasionuar pas këtij zhanri muzikor. Mbrëmjen e së mërkurës u organizua festivali Rock Fest, ku në zonës së shkollave të mesme u ngjitën në skenën e qendrës kulturore të fëmijëve, duke ndjekur në këtë mënyrë gjurmët dhe traditën e grupit të njohur Djemtë e Detit. Këtë ide na kanë shpreh zyshat që të performojmë bashkë dhe ne kemi thënë pse. Të është vetëm ja rrym që le të themi më jep adrenalinë, pra që të jep që të ecësh më shumë përpara. Sigurisht, mendoj se do të vazhdoj, sepse është një eksperiencë shumë e bukur dhe që ja vlen. Qëllimi i festivalit është promovimi i talenteve. Zbuluar talentet e reja që ka Lezhë, ndoshta ne fokusi kryesor e kemi në, edhe në muzikën klasike, si që është ndërthur edhe fusha e rockut, e popit, në mënyrë i herë është që promovimi talente të reja, evidentimi tyre, por Lezhë ka qenë themel dhe bazament i rockut, edhe në vitin më pashme, ku ne kemi të njohëra këtu, si që janë edhe grupet Djemtë e Detit, po edhe grupet e tjera. Në fund të festivalit me kryetar Keler Sufia dhe antar Gentian Deda dhe Eldis Arnjeti, vlerësuan me çmim të parë këngëtaren Erina Zefi, çmim të dytë këngëtaren Denisa Delia dhe çmim të tretë këngëtarin Bardhok Tusha.